Mjeshtri Kavalica La Shabani si pjesë ansamblit Besat o Gostivarit, por edhe shoqatës kulturore artistike Strajani është dekoruar me çmim të veçantë për kontributin e madh, shpikje të instrumenteve në lëmin e inovacioneve të realizimit dhe përpunimit të instrumenteve popullore. Në festivalin e Dolnenit, Pecia Tanasevski, cili është mbajtur me datë 3 dhe 4 qershor në Dolnen. Ati patëm shumë suksese e njëta, u shpërblim me disa çmime të njëjtit festival këtë të Dolnenit, ku patëm shumë ndërtrokitje, edhe atë vile edhe kryetari Gjorgj Ivanovi na kërkoi që na japë dorën se kemi qenë të mrekullueshëm. Dhe jemi të kënaqur megjithse është lodhje nime për ka dita ona është edhe kënaqësi që të marrësh pjesë në këtë festivale. Festivali i Dolnenit Vlezit se diu u prezentohen më një kangë vjeshto më i virane. Kurse kjo Rovena Hoti u prezentohen më një kangë më shkone gurbet bregjallu. Salla Shabani si pjesë ansamblit Besa e Gostivarit në festivalin barkomtar të Gjirokastrës, i cili është mbajtur nga data 10 deri më 16 maj, është dekoruar me çmimin e karierës edhe pse konkurenca ka qene madhe ku pjesëmarrës ka pasur mbi 3000 artistë. Ate ku mërshin pjesë në atë festival e ishin bi 3000 artist me drejt, arita çmimin e parë të karierës. A që në atë festival u prezentohëm me 4 pika, ishin 5, njëna mungoj sepse rive e ta së në ardi, rive dhe Fazliu, edhe patëm suksese, me gjithë se është lodhje, me këtë mosh edhe në këta, jam shumë i kënaqur nga festivali i Gjirokastrës. Si një artist i njohur dhe kompozitori shumë melodive me kaval, Salla Shabani është një instrumentist i cili deri më tani ka shpikur edhe shumë instrumente tradicionale shqiptare, duke i modifikuar të njëjtat.